falenderoj gjithë besimtarve Bektashin, po edhe gjithë shqiptarve, sepse këto festa janë të gjithëve. Dhe kjo është veçoria për dhe krenaria jonë si shqiptar kudo që jemi. Më shumë qetësi dhe dashuri me njëri tjetrin dhe me familjet e tyre. Sepse nuk e drejtuat dje mbledhjen e Këshillit të mandateve. Më shumë qetësi dhe dashuri. Nuk e keni drejtuar dhe Zonja Topalli ka deklaruar që mbledhja djeshme ishte nul, duke qenë se ju nuk ishit në këtë mbledhje dhe duhet drejtuar dhe rregulloria e re parashikon që kryetari i kuvendit të drejtojë mbledhjen e Këshillit. Më shumë qetësi dhe dashuri edhe për Zonjën Topalli.